Așa. Așa fac eu tot. Allahumme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Allahumme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. O Allah, dërgoj selam Muhammedit dhe familjes së Muhammedit. O Allah, jepu gëzim njerëzve të varfër. O Allah, jepu gëzim njerëzve të varreve. O Allah, ngope gjdo të uritur. O Allah, vishe gjdo të zhveshur. O Allah, laja borgjin gjdo borgjliju. O Allah, qliroje gjdo të mërzitur. O Allah, ktheje në vendin e vetë gjdo të huaj. O Allah, qliro gjdo të burgosur dhe rob lufte. O Allah, regulo gjdo të keqe në mesin e muslimanve. O Allah, jepi fund varfëri son me pasurin tënde. O Allah, ndryshoje gjendjen ton të keqe duke na dhënë një gjendje më të mirë. O Allah, na i laj borgjet tona dhe na çliron nga gushtësia. Ti je i plot fuqishëm për çdo gjë. Ti je Rahmanur Rahim. Allahumme salli ala Muhammed wa ali Muhammed. Do ta këndojmë çdo natë, por do ta keni edhe në TikTok këtë lutje. Është mirë me shkrujt, por edhe do ta keni të shkruar në Facebook, shkoni te Facebooku, mos pritoni, aty shkruani revista Vlera. Edhe un jam aty që e mbaj këtë faqe, kështu që merrni edhe do t'i keni këto këtë lutje të shkruar. E merrni ose e bani print, nëse keni printer, un do ta qesi si A4, ose e merrni me shkrimesh, përshkruani me një letër. E vendosni dikund, kjo është lutja vetëm për muajin Ramazan. Mas muajt Ramazan, kjo nuk preferohet, ka lutje tjera. Gjithashtu edhe në kanalin tim në YouTube, Ikvale Berisha Hududi, i keni aty shkoni të playlist, keni lutjet, janë 30 lutje, parzmorja e madhe, edhe ato do të keni në Facebookin tim, si njoftim, do t'i vendosat në revistën Vlera. Këto janë lutjet, sepse me lutje hapën dyrët e qiellit. Me lutje lërohen duart e Allahut. Allahu jep begati mbi neve. Me lutje e ndryshojmë jetën tonë. Ata persona që besojnë shumë kanë vetë besimin e vetë në vete, thotë unë jam kështu, unë jam kështu, ata nuk kërkojnë shumë lutje prej Zotit. Nuk e lusin Zotin, po ata vetëm vetën e vete mundojnë, për arsye se mbahen shumë të fort, edhe Zoti i lenë, thotë, s'ka problem, vazhdoj e jetën, mirë po, në vend se një punë me ju kry me shumë lehtësi, ata e kryen me shumë vështërsi një punë, sepse i mungon lutja, pra ndaj lutja, një punë më të randë që mundet me qenë, na përmes lutjes e lehtësojmë jetën tonë në këtë botë, edhe në botën tjetër. Një rast për lutjen për ju të regoj, ka qenë një hoqë shumë evlia, shumë i mërim, që i thëjmë ne. Edhe vjen një person, i thot, hoqa e pendi, i thot, sa her shkoj kalin tim me i dhanë uj, është një shok aty, një miki joni, kojshi, qytetarë, thotë gjithmonë na bën probleme, ose ma shtyn kalin tem, janë ndërprejt duke pi uj, ose i gjun kofat, të gjithve na shan, du mahët vetë me ndë madhë,
Vin para rendit, etira, etira, jemi në zorë, po sidomos thot mua shumë mu ka në gjitë, dënë me mba nervos që une me ngrejt dorë në ta se është ka e te pronë. Edhe ky hoxha i madh i ngritur i thot, s'ka problem, thot, mirë që më tregove, unë do t'a bëj lutjen për ato, po ti mos merë masa. Edhe kur shkon ky personi tu shku te, te kroji për me për me, me i dhën ujë, për me ngop pra të kalin e vet, edhe hoxha të bo dua lutje, vetëm kur shkon kyta i vendi, edhe kur e shi, dhe që është i ngordë, i vdekur ky pronari. Pse? Ku me di që shë o kapa të kali me ata? Këta kali shkin, jam shon lull balet e qëtë pronarin, të vdekur. Pra, ne e jonja është me u lut. E jonja është me u lut për mirë normal, me të largu zoti prej belave, e pastaj ajo lutja e kryn punën e vetë. Ajo ti me kry punën e lutjes. Me u kap me njerin, me etjera, etjera. Pra, lutja për këta na duhet. Na i lutemi zotit, a i vetë Zoti i qetë në të rezi punë të veta. Pra ndaj thotë në Kuran, Zoti, u do u jeste legjible ku më thirë mua, unë jam aty. Ok, tani po fëllëm. Për shëndetje, paqa e Zoti qoftë mbi ju të nderuar miq, anë mban botës e selamu alikum. Sonte është nata e ejte, nata e ejtja e parë e muajt Ramazan të vitit 2023. Dhe gjithashtu dita e parë dhe nata e parë me e muajt e ditës së Ramazanit, ditës së parë të Ramazanit. Sonte si zakonisht pasi na ka qelluar e etja, sot do ta këndojmë surën Jasin për t'i gëzuar edhe të dashurit ton që nuk i kemi pranë. Do ta këndojmë surën Jasin si zakonisht, siç e kemi çdo të ejtë. Por duat ju njoftoj se këtë muaj Ramazan do t'jemi çdo nat nga ora 10 deri në 12, do t'jetë obligative për mua. Ju jeni të mirë se ardhur, është kënaqësi e imja t'ju kem këtu. Ndërka që pas orës 12 të ejteve si zakonisht i kemi pyetjet përgjegjet dhe bisedat lira. Ndërka që tani nuk do t'a bëjmë komentimin e surës Jasin, pasi është muaj Ramazan, po vetëm do t'a këndojmë surën Jasin në gjuhën arabe, t'ja dërgojmë të dashurve tonë si selam, i përmendim emrat, e pastaj do t'flasim efektet ndikimi i muajt i agjërimit i Ramazanit në ngritjen tonë shpirtërore. Nuk do si që thash, nuk do të flasim për praktikat a prishet Ramazani kështu, apo ashtu, andej, këndej, ato janë veç të tregume me qindra herë nga hoxhallarët tonë të nderuar. Pra ndaj, ne do të flasim vetëm nga aspekti shpirtëror, çka mundot me ndiku muaj Ramazan. Pa humbur kohë, po fillojmë edhe njëherë, po fillojmë pra me leximin e surës Jasin. Përndryshe, sot nuk do ta lexojmë hatmen e Kuranit, pra pjesën e gjuzin e 23. Po ja që fati, shumë interesant, a? Fati, ja që surja Jasin, këtu e kemi në gjuhën në Shqipe. Kemi mri të surja Jasin. Vesh të kje surja kemi mri, fati jon ka qenë që gjyzi 23 ka qilu edhe surja Jasin. Pra ndaj, nesër kësmet, do të vazhdojmë me surën Jasin, edhe me gjyzin e 23, njëjtën kohë në ora 22, pra në ora 10, do të vazhdoj me leximin e Kuranit në gjuhën Shqipe, hatmës Kuranit në gjuhën Shqipe, ku kemi mbet pra të gjyzi 23, ku i vinë edhe dy faqet të surës Jasin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Allahumme salli ala Muhammed, wa ali Muhammed. Përmendja një emrin e të dashurve të juaj, të gjithë që i keni të vdekur, pastaj edhe për të gjallët.
Ja Allah, ja Allah, pra nu e këtë Jasin i Sherif, këtë Kurani Kerim, këtë Salavat, këtë lutje, këtë dua, për shpirtin e djalit e Mahmedit, babës. Aldi marse, tahire se qëshite ka sa mërë. Dhe gjithë të vdekurve që janë, ja Allah, qoja këtë jasin si selam, ja Allah, ja Allah. Nërkaq për të gjallit të zotë, bërë që këtë jasin i shërit, të bohet mbrojtje, begati, udhëzim, poqe, nënturi, shëndet. أيت آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين زاتنا بوفت كابول إن شاء الله تجيت يوم تداشر ميت edhe sot, wow, numri 114, kjo është mrekullia, gjithmonë shkojnë syte, ja do numra që janë, që kanë do me thanje shumë të madhe. 114 që është 114 sure të Kuranit, interesant, jeni të mrekullushëm, a? Inshallah, kjo natë e ete që lexuam këtë jasin të Kuranit e kemi dëshmi për Zotit, se ne jemi mbledhur këtu vetëm për hatër të Zotit, jo për hatër njëri tjetrit, vetëm për hatër të Zotit, me dëgju fjallën e Zotit, inshallah, Zotit na pranon këto lutje tona dhe me siguri se na ka pranon, sepse jemi në muajin e ti, muajin e cili ka thënë Allahu që është muaj imi, dhe për këtë muaj, vetëm Zotit ka vena shpërbli. Pra dhe gjitha ta që kanë probleme, inshallah, Zotit, ja largon këto probleme në muajin Ramazan, ja zbukuron jetën e tyre, por edhe ju që kërkoni mos kërkoni me ngulmë dhe me nxitim, sepse ndoshta ato që kërkoni është shumë rrezikshme dhe dëmshme për juve. Prandaj mundeni vetëm me thënë, o Zot, ti ma din gjendjen time, o Zot, të lutem për hatër ti muajit Ramazan. Të lutëm, o Zot, ndihmon jetë, mi largo vujtjet, mi largo smujet, ma largo më spasjen, rrit ma bereqetin, regullo ma shto ma shëndetin, mua, familjes time, komshive të mi, akrabas time, gjithë monive, dhe gjithë muslimanve, dhe gjithë njerëzimit, aty ku kanë shtypje, Zoti inshallah, prej tiranëve, Zoti inshallah, këtë muaj Ramazan, i paqëron, i pajton njerëzit me zveti, mos të vdesin, mos të mysen, mytën me zveti, e tjera, inshallah, Allahu na bën kabul, edhe familje tona, na i pranon, na dashurin e ti. Amen. Allahumme salli ala Muhammed, wa ali Muhammed, Bismillahirrahmanirrahim. O Allah, jepu gëzim njerëzve të varrezave. O Allah, pasuroje çdo të varfër. O Allah, ngope çdo të urritur. O Allah, veshe çdo të zhveshur. O Allah, laja borxhin çdo borxhliu. O Allah, çliroje çdo të mërzitur, të gjallë e të vdekur. O Allah, ktheje në vendin e vet çdo të huaj. O Allah, çliroje nga robria dhe nga luftra, robria e luftës dhe nga burgu çdo të burgosur. O Allah, largoje çdo të keqe midis muslimanëve. O Allah, jepu fund çdo varfërie me pasurinë tënde. O Allah, ndryshoje gjendjen tonë të keqe, duke na dhënë gjendje më të mirë. O Allah, na laj borxhet tona dhe na çliro nga ngushtësia. Ti je i plot fuqishëm, për çdo gjë je Rahman Rahim. Allahumme salli ala Muhammed wa ali Muhammed. Të nderuar miq, për hir të muajit Ramazan,
ne kemi përgatit një seri të epizodave të shkurta nga 15 minutëshe për të treguar se si ndikon muaji Ramazan në shpirtin ton dhe në zhvillimin ton personal, si dhe në ngritjen ton shpirtërore. Qëllimi i krijimit të njeriut në këtë botë është që ne ta adhurojmë Allahun dhe të njihemi me mëshirën e ti, sepse njerëzit, sa do kudo që jemi krijesa të krijuara nga Zoti, po ka edhe prej neve të cilët gabojmë, apo nuk jemi të udhëzuar sa i përket asa zhvillimit ton personal. Prandaj, edukimi dhe përkryerja për të ardhë nga një shkollë, mos themi ashtu kafshe, por të njeri i cili nuk është i vetëdijshëm për punët e vetë, veprat e tia, pra edukimi nga kjo shkollë për të kaluar në përkryerjen e njeriut, ne duhet të njihemi me 7 shkaqe. Këto 7 shkaqe janë e fundit është agjërimi, por ne do të tregojmë të parën, pasi ashtu na ka qelluar kjo ligjërat, pasi që jemi në muajin Ramazan. Pra, shkaku i parë se si të arrijmë deri te përsosja, te zhvillimi jon personal, është të përkuhtuarit e Allahut. Pra, kjo është një prej shkaqeve kryesore, nëse dëshirojmë të jemi njerëzit e Zotit, të jemi të zhvilluar me personalitet, me karakter, me qëndrim, me virtyte, me veprat mira. Numër një është të përkujtuarit e Allahut. E dyta është zhvillimi i vlerave dhe virtyteve tona morale. Këto shkaqe, pra e para, e dyta, deri te shtata, nuk do t'i tregojmë pasi jemi në muajin Ramazan, ne tan muajin, do më thënë për këto netët që do t'kemi, do t'flasim shkurt nga 15-20 minuta lidur me vetëm me agjërimin dhe muajin Ramazan. Shkaku i tretë për t'u edukuar dhe për të ardhur të përkryerja, të zhvillimi jon personal, edhe si trup, edhe si shpirt, edhe si qëndrim, edhe si mendje, shkaku i tretë është amelus salihin, që do më thënë kryerja e veprave të mira. Pastaj thot, shkaku i katërt, se si duhet të bëhemi tamam njeri, është lufta me materializmin. Mos me leju pra që për shkak pastërtis, në që sezonjat janë në shtëpia, ambise për shkak pastërtis, për shkak serialeve, për shkak filmave, apo mashkujt për shkak futbolit, apo për shkak veturave të mira, shtëpijave të mira, ku ta di unë punës mirë, mos t'jenë shkaktar materializmi që të harrojnë Allahun. Sepse si që kemi mësuar në gjuzin e 10, thoshte me një ajet kuranor, nuk po kujtohet me tamam me pika, thot me numër, aty thot se ata të cilët janë njerëzit e Zotit, ata nuk i largon pasuria dhe materializmi nga adhurimi ndaj Zotit. Prandaj, këto janë shkaqet të cilat neve na arrin përmes këtyre shkaqeve, në qëse luftojmë materializmin, kur vjen ezani, kur vjen koha namazit, edhe në qofshin duke shiku një lojë futbolistike më të mirën, nëse atëve ndërprejmë vetën edhe thëmë, jo, tash e kom namazin, njërë kom u fanë namaz, më ndej prapë kom e vazhdu lojën, atëherë ti je duke e luftu materializmin. E katërta, pra ishte lufta me materializmin, e pesta, shkaku i pest, si me arrit të përkryerja jon njerëzore, është ndihma dhe shërbimin ndaj njerëzve. Ndaj njerëzve. Nëse dikush ta ka dërgu një kojshi, që se dikush ta ka dërgu një telefonat, po më duhet ndihma jote, ta din që ta ka dërgu Allahu, jo ai që ka dasht në ardhë, po Allahu e ka fut në mendjen e ti se i gbalja ose filoni, fisteki mundot me ndihmu. E që atot mëndej profeti Muhammed, pa që e Zotit qotvit edhe familjen e ti, kur dikush ta kërkon diçka, i thuash, thot, ma mirë është pak mi dhanë,
se sa as pak. Por nëse me të vërtet nuk ki mundësi, atër nuk mose largo varfënjakin me urrejtje, ose me fjallë të këqia, ose po thu, i thua vetëm kështu. Zotit falët edhe ty, edhe mu. Zotit dhash bereqet edhe ty, edhe mu. Që e të kupton se edhe ti e në gjendje në ati ndoshta. Ndoshta qatë moment, s'ke pas kuletën, s'ke pas në mundësi me ndihmu. Prandaj, këtë mënyrë i përcjellim varfënjakët. Zotit dhash edhe ty, edhe mu. Po nëse ke diçka të lypt, kërkon diçka, se ka kërku 10 euro borxh, s'paku një 5 euro gjeja, a për borxha falja krejt, sepse Allahu thot një e shumëzoj 90. Mande e gjasht, shkaku i gjasht për të arrit, më ngrit si qenje njërzore, si qenje përsosur, është lutja, duaja, sepse lutja e përbiron çdo pjesë të trupit tonë. E përçafon çdo shpirt lutja. Prandaj Zoti ka thënë, u du jeste gjiblekum, më thirrni mua, unë jam aty. Nga kjo kuptojmë se ne si besimtar kemi nevoj lutje tona t'ja drejtojmë Zotit. Nga se a i na ka thirr, a i na thot neve, më thirrni mua, unë jam aty. Vazhdojmë pastaj dhe e fundit është, shkaku i fundit që ne të bohemi njeri me të gjitha virtytet edhe me shpirë të ngritur, pse jo dhe në nivelin e evlijas, kur më nuk ka me pas as një problem për neve, sepse ne kemi me qenë ata të cilet Zoti kam ju dërgu për mi azgjedh njerëzve problemet, për mi gëzu njerëzit, edhe ti pastaj kemi u boj dashuri Allahut. E kur arrin ti mu boj dashuri Allahut, Allahu me një ajetul kursi, me një hadithul kursi, thot, dhe kur arri unë, thot, me dashtë robin teme, dhe a i me më dashtë mu, me kriju dashurin mes meje dhe Zotit, për cilat jemi të punur shdo nabë, vetëm dashurin e Zotit ta kryojnë, atë lidhjen unë edhe Zotit, qoftë me Kur'an, qoftë me Jasin, qoftë me lutje, qoftë me fjallë të mira, qoftë me ndihma e tjera, tjera, atëherë thot kur robi im e arrin dashurin ndaj meje, edhe unë ndaj ti, thot atëherë më nuk do të ketë asnjë perden mes meje edhe ati. Atëherë thot çka sheh syri im ka me pas syri ti, çka të prek dora Zotit ka me prek dora ti, çka të dëshiron Allahu ka me dasht edhe ai. Prandaj, çka të dëshiroj unë ka me dëshiru edhe Allahu. Se Zoti normal, në mënyrë figurative, nuk ka dorë, nuk ka sy, pashtu i bije në mënyrë figurative, që çka të dëshirojmë kemi me pas. Prandaj, qëllimi jetës është që ne përmes këtyre 7 shkaqeve kryesore, të arrim të dashuria Allahut, të arrim të ngritja jonë shpirtërore, të zhvillimi jonë personal. Për i përsëris, një nga një, e para është të përkujtuarit Allahut, shkalla e parë, hapi e parë, shkaku i parë, për më bo krijes e përsosur e përkryer është pra të përkujtuarit Allahut, e dyta me zhvillu vlerat edhe virtytet tona morale, sa ma shumë me bo të moralshëm me zhvillu, e treta thot veprat e mira me bo sa ma shumë amelu salihin, e katërta me luftu materializmin, me luftu me u përpjek shumë, që mos me të mashtru kjo botë materiale, e pesta me ndihmu në shërbim të njeri tjetrit me qenë, e gjashta është lutja dhe shtata është aqërimi. Ne këto 7 pika, me këto 7 shkaqe, ne do të bëhemi të dashurit Allahut. E kjo është qëllimi kryesor i jetës sonë. Prandaj, sot, këtë muaj Ramazan e kemi marë vetëm shkaqet e për agjërimin do të flasim, edhe pse është pika e 7, po çka me bo Zoti ka dashur ashtu, ne zaten unë e kam këtë mision si psikologe që i këshetoj mësimet islame për ngritje shpirtërore,
Por ja që ne jam paraqit shumë pyetje për Helvetin, për ato, këto njerëzit s'kan pas një uri për martesat, për gjithë problemet në shoqëri, të cilat jo mundu me bindjen time, me mësimet e mija, me atë diturin e vogël që e kam, me i zhëtë shumë probleme në shoqëri, dhe kështu që nuk na ka met koha me u marrë ma shumë me ngritjen shpirtërore. Prandaj, këto 6 pikat tjera, do t'i zhvillojmë tjetër herë mas Ramazonin dhe ka shpër Ramazon do të rrimë vetëm të agjerimi. Pra, pas pastrimit dhe edukimit të epshit, vjen me radhë dhe edukimi dhe përkryerja. Nëse na e pastrojmë epshin tonë edhe i thojmë epshit, pasionit tonë, valla, unë po më kondot me pi alkohol, për nuk është mirë, fillojmë me largu kapa kapa. Nëse ke pi një litër shampanja, ose 5-10 bira gjatë javës, fillojmë i pi vetëm 3, vetëm 2, ose që ose në gjatë ditës 3 ke pi një javë ditë, vetëm nga një. Kadal, kadal, fillojmë me pastru pasionin tonë. Nuk mund është ndoshta 20 vetë ke pi alkohol edhe tap rap me një herë me nanë. Nuk ka shansa. Po ki me fillu me paksu, edhe duhanin për shumë, edhe pse duhanin nuk numrohet si haramet e mdhaja, ma dje edhe disa djetarë nuk e bëjnë haram, po si shembol, edhe ju që përshka që shëndetsore duhet me lanë cigare, nuk mund është i me njerë kapet paqetën e cigares edhe gjuje, nuk ka shansa, po ki me fillu me paksu, kadal, me lutë Allahin, me hek, dhe ndaj, që se dëshirojnë me u bo tamam njeri, me gjitha karakterin e mirë, me moralin e mirë, me sjelljet e mira, me të mirat e Zotit, me të kaplu ty, do të mja njësë pari me pastru epshin tonë. Epshi janë është pasioni, pasioni për me pas një dashnore, pasioni për me pi alkohol, pasioni ndoshta e kia det me vjell, pasioni e kia det me mashtru, pasioni e kia det me përfol, pasioni epshet, këto jenë krejtë epshet që neve në shtynë, që na duhet mi luftu. Pasta e thot, epshi janë vazhdimisht lëviz, nërpo edhe evullon, epshi janë lëviz, herë na pasioni na rritë, valla jo thot një dashnore, kjo s'është e mirë, shkëta gjaj një tjetër, thot jo kjo alkoli, kjo piva s'është e mirë, të marë pak rakita, ta dehi vetën e tjetër, do më dhënë evullon, por evullon epshi janë edhe duke u pastru, edhe duke u dy hala ma shumë. Pra ndaj, sot jemi ndryshe, për shumë sot kemi pas një problem, sepse na ka bogoja, na kanë bogishtat, kemi pas një problem, shumë me një shoqe, me një sen, kemi pas shqetsim, ma dje dhe të ka që unë do shka për kërcënim në stacion policore, tjera, sepse edhe këtu kërcënimet dënohen, edhe thyerit dënohen një Gjerman shqiptar në Gjermani, 2000 euro ka pagu damë shpërblim, vetëm me një fjalë pse ka shajt, e ka fysh këtë dhe i ka shpif, Gjermani, 2000 euro, TikTok, po të nas eksisten ligjet, po nëse anë kohën në polici, ligjet eksistojnë tjenit sigur. Pra ndaj epshi jonë, dëshirat e tona, pasionet e tona herë zvoglohen, në herë hopt ka pështu prej goja se ke tha një të pavërtet, ja ke shtu, ja ke zvukuru, po të ka ndodhë që të ke në një farë mënyre të ka shqetsu edhe ty edhe personin që për të silin ke folë. Prandaj kur nuk duhet mu ka për të soqmen edhe mu demoralizu, po jo, sot kaloj, ora 12 kaloj, na vjen ora e re, na vjen dita e re, kime shku, kime kërku falje, jo me acaru punën ma shumë, e tjera. Pra, gjithmonë evolon, ndryshon, që se ke bon dje një gabim, zdo me thënë mu ka për qatë gabimin me vajtu, me kajt, me bove dvrasje. Po jo, sot është dita e re, Zoti ka me ndihmu me zgjedh këtë problemin, çdo se çdo problem këtë jetë ka zgjedhje. Pra, kërkojmë falje e kështu me rëmë. Njeri u në fillim nuk është i ngritur shpirtnisht, sepse kemi thonë, kur lindë fëmija si kafsha është, veç lypë me hangër, me thith, me mukoni pastër, me pastru, vendin ku jeton edhe a jeton pa zhurmë. Mirë po, njeri u gradualisht u rritë, kryon karakterin e vetë, kryon virtytet e veta, kryon besa veset e veta, përse njeri u në rrethin ku rritet, po edhe në ndërkohë mëson, që si mëson për shembull, mëson nga se
Nga prej veprave të veta, prej problemeve të veta, po mëson besa edhe prej tu e pa tjetër kënd. Çka thënë ato, e kanë pyet një njeri shumë të sjellshëm, shumë të sjellshëm, shumë me tërbije të mirë. Në Shqipëri e kanë shumë le të tërbije. Edhe këtu në Prizren thënë i shkanë shumë me tërbije, pra shumë me sjellje të mirë, edukat të mirë. Edhe e kanë pyet një person i thotë, amani qotë, be thotë, nga e ke marrë gjithë këtë sjellje të mirë, këtë tërbije? Tha valla e ku marrë prej, e ku mësu prej tërbije Suzi. Që do me thënë, e ka pa një të pa edukum, si silët në rrugë, pështin në rrugë, e pastron hundën e vetë para njerëzve, përqesh, shanë, shkrun, fynë, sen, të të kumë pa që aji është prej i pa sjellshëm edhe tu e pa ato të këqijat e ti, thot unë e thot, jam bo kështu i sjellshëm. Prandaj, jeta evoluon, mos u kapni për ditën e djeshme, është shumë normal me gabu, njerëzit gabojnë jetë po, njerëzit që gabojnë që se rrinë aty, ata kanë me gjak për toke, po duhet me kërku pendim, duhet me kërku falje, e tjera, e tjera, jeta kalon. Prandaj, edhe surën Bekare, a jeti 1222, zotë e thotë, ma të mirë të unë janë ato të cilët gabojnë edhe pendohen. Prandaj, nëse ne kemi këtë një jetë, këtë qëllim që edhe nëse kom gabu në dje, sot kom u bo ma e mirë, Allahu neve kam e na dehmu në këtë punë. Thotë kështu, pra njeri unë nëse ecë në rrugën e mbarë, a jetë duke e përmisu dhe duke ardhur tek për sosmëria. Ta shti du të me ditë cila është rruga e mirë, cila është rruga e keqe, cila është rruga e mbarë, cila është rruga e mbrapshtë. Pra ndaj, na duke hecë në rrugën e mbarë, kadar kemi me shkurë për sosmëria. Por nëse njeri unë gecë aty ku ka metë, për shambull i ka ndodhë një problem, është shkurorzu me gruën, i ka ndodhë një problem në moral, për shambull, burri ka kalu, ka boa moralitet, e tjera, e tjera. Edhe në momentin kur ai ngecet aty edhe nuk ja falë gruja burrit, nuk marrin masa me ndryshu situatën, e lën problemin, ai e problemi vetëm shtresohet, shtres, pas shtres edhe bohet tek më e madhja. Por, nëse njeri u ngec me qatë gabimin e vetë, edhe nuk interesohet që shme zvedh problemin, për shembull, nuk ke nevoj për probleme me burin, me gruën, nervozat sen, me shku drejtet e psikologu. Po kemi, na për shembull, unë në zyrën ti me jap këshilla, qoftë për mes online, me telefon, s'keni nevoj me anë zyre, e caktojmë një termin, një orë, e lëshëm kamerën, kom fol njëherë veç me gruën, mandej veç me burin, ma ndej ku marrë të dytë, burë e gru e kanë qenë kamerë, edhe ja ku më spjegu gjonat, edhe e kanë zgjedhë një problem, pas një avën ka thënë, va, qërë problem të vogël kishim pas, a na me ndumë se kiameti u bo. Jo me i zemëm, Zotë i thot i du ata të cilët pendohen edhe pastrohen, ta shi jeni pendu, edhe jeni pastru, keni marrë gusur, kanë dollë ato probleme, jeni pastru, jetën duhet me vazhdu, mos me neqë aty, se nëse rrinë aty, problemi nuk zgjidhet vetë. Po shkon njerë të këshiltarët, ka psikolog që janë vetëm këshila që japin. Unë për shembull japë mënyrën time se e lidhi me Islam. Kur të më vinë dikush që janë të krishte, ku më pas rast, i ku më kalzo shiko, unë këto këshila të japë edhe nga aspekti Islam. Kështu që nëse ty të pengojnë, të lutëm, nuk pjanisim seansën, hiq këshilimore. Pra konsulta. Jo, tha une për që ato ka marrë, sepse e kumë pa që për mes këshillave tua si Iqbale që je, si psikologe që je, na të shirënar kemi pasë, mundemi mi zgjedh edhe problemet tona pa marrë për asysh që na jemi të krishterë. Pra ndaj të nderuara motra, vëllezër, zonja, zotrin, quna, goca, të krishtere mësliman, nuk është me rëndësi, është me rëndësi që jemi njerëz, që jemi bijtë Ademit, është me rëndësi që ne dëshirojmë të jemi të lumtur, është me rëndësi që ne dëshirojmë të zgjidhim problemet tona të vogla më së miri të mëdha. Prandaj gjithmonë njeriu duhet me mundu me hecë në rrugën e mbarë, por edhe rruga e mbrapsht është pjesë e jetës tonë.
pjesë edhe familjeve tona. Prandaj duhet që t'i zgjedhim këto probleme përmes këshillave, përmes mendimeve pozitive, përmes ekspertëve, nëse keni probleme psiqike, nëse keni ngushtica në depresion, në ankth, në sem, këto kanë zgjedhje. Ama duhet me shku te personat përkatës, nëse keni sidoni me udhëzu në fin e krishterë, duhet me shku te prifti, me lexu librat e të krishterëve, nëse doni me udhëzu në fin islame, duhet me shku te hoxha, mi thonë cilat libra po mi preferon, apo te una, apo te dikush tjetër. Ama nëse keni probleme shpirtërore, hoxha nuk mundet me t'i zgjedh. Po janë psikologët të cilët i kryjnë këto punët. Ato rrugën e sendet, ato janë leximi i Kuranit. Po leximi i Kuranit duhet me ditë çka po thot dikush, çfarë po lexon arabisht. Ajo vetëm e lexon arabisht, edhe mundesh me artë çmenduria, mandej çe xhingin e paskaj. Mos luni, mos i merrni me këto gjëra. Mami shkoni këshillohuni. Se është shumë gjë normale me shku të psikologu, se sa me u marrë me gjëra të cilat nuk i kuptoni. Pra, nëse njëri u ngjec aty ku ka gabuar edhe nuk interesohet për ta përmirësu gabimin, ai u mbetet në të njëjtin vend, ndoshta edhe e devijon. Pra, një njeri i cili pak është besimtar, i ndodh një problem edhe e çka bën tak alkoholin, tak drogën, tak ato, këto, edhe faktikisht për shkak një problemit ai devijon nga rruga. Por shkel në rrugën e padrejtësisë dhe largohet nga rruga e drejtë duke hudhur veten në gremin të trishtuar etj. Kjo krahishte një prej ligjëratave të sotme, e cila ligjërat është para përgatitje për shkakun e 7, si që kemi pra agjerimin, për ditën e arshme, për herën e arshme që do të kemi pra agjerimin si shkak, se si me ju me përsos vetin, edhe se si me arrit deri tek përkryerja, si të arrim deri tek krijimi pra i vetë vetës, krijimin i vetë vetës. Pra, agjerimi është një prej ibadeteve, adhurimeve më të mira, i cili na afron të Zoti edhe vim të njohja e vetës tonë, i cili ka një rol mjaft të rëndësishëm gjatë kontrollit të epshit, sepse na, kur jemi agjerushëm, e kontrollojmë epshin tonë. A keni pa, mas dite të lishon fuqia, thajmë frizërën, të lishon takatje, Edhe me dasht mu përla, me dikon ti s'ki mundësi, se s'ki fuqi. Pra ndaj edhe thot Zoti, edhe agjerim, edhe gjumi agjeruesit, gjatë ditës që e bërë, është i badet. Pse është i badet? Është ve për adhurimi. Sepse ti s'ki fuqi, për mu që mu përla, me a thonë dikujve diçka, ose me këshur diçka që ka nuk vënë, etjera. Resu pra, vlera e agjerimit kemi, për vlerën e agjerimit kemi shumë hadithe, shumë gojdhana të profetve, të imamve, të cila do t'i cekim çdo natë nga pak. Sante, vetëm dy prej tyne edhe po e mbyllim. E para thot kështu, agjerimi është i badet i cili të ruan nga zjari i xhehenemit. Një person i cili agjeron edhe agjerimi i pranohet, tjetë sigur që ata s'ka me prek zjari i xhehenemit, përveç nëse me dëvërtet ka bon dhe në i punë shumë katastrofale, në i mëkat të për të malë, se një njeri që agjeron, nuk ma merë mendja që ai bon kurvni, sepse ai është të pastru shpirtin e vetë. Pra ndaj edhe Zoti, pejgamberi, thot, një njeri që agjeron, është i garantum që nuk ka mu prek për i zjari i xhehenemit. E dy, por, keni kujdes, agjerimi nuk na pranohet, agjerimi mundet më konë vetëm mundia e barkut, edhe me jetje, je jetëshëm, ku gjo tjetër. Pra ndaj, agjerimi duhet me qeni pranushëm. Mos me bo thashethonme, mos me bo gjonat këqia, me agjeru që shduhet, etjera. Imam Sadiku i gjashti, thot Allahu të Ala ka thanë, agjerimi bëhet vetëm për mua dhe unë e shpërblej ato që agjeron.
Pra, në agjerimin, këtë vepra tjera, keni parë, në shohin njerëzit të falë namaz, në shohin të shpun qave, në shohin të dhënë zekat, në shohin të bo vepra të mira. Po për agjerim kërkush nuk e merë vesh. Që do me thonë, vetëm ti e dhe Zoti, ti mund është mi thonë dikujve po agjeroj, por nuk je agjerushëm. Apo kuptoni? Ose e tjera, po kërkush nuk të shek, sepse kjo punë është vetëm me ty edhe në Zotin. Prandaj, mos u kapni, unë jam agjerushëm, vetëm nëse dikush të ofendon, të bën pa drejt, vetëm atër mund është me thonë, më falë, unë mundi me ta këthuj, mundi me thonë, po unë jam agjerushëm. Ajo, mi dhonë krejt dy njës që ti po agjeron. Ka që ishte të ndëruar miqë, personte, shkurt, kjart, inshallah, po mundohem e timën, natën e mirë dhe miru pafshim herve tjera, pra nesër, prap në orën 10, në kanalin tim në YouTube dhe në TikTok. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ok, tani do të mbyllim këtë YouTube-ën. Edhe, a do të hanë së fyrë? Po, inshallah. Vesh pak të mbyllim qëtë YouTube-ën, edhe të qëtë.